Kur vje puna, tha nuk kena qi me te. Si ka mundësi, që qeshin këto, se pja u qirë. Rrej mirë si unë nxorra karnja, u qiva motrën. A gjonë mëj? Po, zemra është e vërtet, Greca është gay. Ka mundësi si puno ka edhe me Erikën se ka qi dot. E që dishme është edhe ty, jo? Po unë prandaj e bona shoqe, se e di që s'më bën gjë. Ai kjo Florian, hajde shumë shpejt, ja kalon. Hajde po na duhen edhe 5 lule për 20 sekonda. Ja? Unë prandaj e bona shok se unë e di që nuk Po unë pse s'boni mu, sa e di që Në s'u të mund të rrish për qef, mund të bësh foto, mund të bësh video. Po Kaq. Mu pse s'më takova, po e di që s'do të qi. Një ujë, një ujë, vetëm ujë. Jo, vetëm ujë, vetëm ujë, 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 nuk pi gjë, rob të motra, vetëm ujë. Thyj për ujë, për ujë. Vetëm. Ujë, vetëm ujë. Nuk pi. Ai është foto, zemra, është për show. Je, o zemra. Po mu pse s'më takova, po e di se s'do të qi. Ha? Po nuk e di të ti më dukesh me gjene kalje, me të kap në dorë. Me rëp shtëpi, unë plakun tim e kam të zi, për ase se kam thonë në erë, e kam thonë, po e kam thonë rrallë shumë, plakun tim e kam esmer, të zi. Plakën e kam bardh, edhe për ne kam mundësi të kem përqinje afrikani. Në jam i shartum. E shikon, thash, unë nuk e bëj. Ua ime ka kajnë shumë mall me rëp shtëpi, ai ka qenë manjek për pjell. Edhe unë po, ashtu e kupton për jam më kthesë. Ta po zoti risk, faleminderit. A një si ta them të fol me ta plaka, po s'ki pa në herë. Që unë kam, thuj? Ai meriton një autograf, po nuk do ja jap me Sierra Labs, do ja jap me Jokes. Kujt? E tha nuk njoh. Okej, nuk ja jap. Hajde, ku 1 minutë e 12 sekonda. Po mi rri mirë se ta qi motrën, na, ta qi dhe familjen. Ta qi që ke fëmijë veqin kalamaj në fis. Resa natë e madhe sonte ja u qi motrën në pjell. Me natë madhe. Ja u qi rëm pjell. Gjupi në verit, po ka ras. Ma kari mu ish, ai gjupi në verit, e sirë në verit, mu më nxehtë ky më nani karin. Kara. O Tetova. Na duhen edhe 3 zemra. Edhe dy puthje. Që më kërku unë puthje, unë puthje të meritoj vetë, po gjithsesi na duhen. I meriton kar mbyll, thërëp. Po ta bo zoti risk. E po që është janë ka me vërtet? 3 euro po bëjmë. A i Shqipëri Tetovo, o shqiptari Maqedonisë, të kam harruar për ka 3 ke. puthje na duhen, 3 3 3. Gjyje në gjosë se ka, gjyje një 500 pikë. Se ta merrem gojë për 500 pikë, jo. O ty karit hyft. Jo, okej, respekte vëlla, të Zot. A është njëri është shqiptari i Maqedonisë ka para shumë. A do më ta prej biletën? O i kara, un kam shumë lloj djem që du se njeh, lekista, bosa. Unë s'kam vetë bos, po unë shoqnin e kam me lek. Pa ne po të them, qofse do ti, ta prezantoj në njonin, s'po them ushqimi mu. Ta bos zoti rres. Bëjmë puthje, ja oksha zemrët. Ta presim biletën, këto të morën 100 kënaqin. Po, që gati është njoni, thot, po me shenjë, po lu me dur me kam. Ha, O, ua, po pse më po mos rri në Shqipëri, jo i budallaj që kat. Shi ja boni fëllor që lavira është. Ha, Ja, po s'kam nevojë se më vin puthjet vet. Nuk kam nevojë të shkoj atje me më puth live. Më vin puthje virtuale. vinë ata në Shqipëri jo i zemër, se ta kanë punë të krejt zenet të bazat, nuk i hakoj më në Shqipëri. To kur vinë në Shqipëri i kanë eskortat rresht, si puna Po, jote. Po, pse flasim me shku mas atyre. Është atë zangë. Po ti.